Dani! Hey, Dani! Të dashur miq, armiq, armiq tash para. Dashur telespektator, vim tek emisioni special, kanali hapur, kanali mbyllur, ai. Gjini, gjini show! Gjini, gjini show! Так, Оля, то. Деру тиршикус, мешать к ней адмиссион тем канале опции дедека СМЛ. Деру тиршикус, ее дини си миссион ем, и бой его он зярев и матфунит. Пайнек сай хере, ой, кам бой его он зярев и матфунит. Чекам в ту, все ту, деру тиршикус. Кушон аиси ду ви, все ту. Шпунка имена. Ча ты бояй, ча пидидишь, ка подквей ту. И лютым шум деру тиршикус, и бай сири дзин смут ве меземер, ци тлягоем пиставе, а не мазвен ти влизер. И бай сири дзин са ты не сиен ме майастел дарим пияшта. И лютым шум деру тиршикус, и ишта ора 7 месит, кур пуля бони вез не пар. E në zjeli vizhdoj të këmohë për sjef të vetë, deru të të shikus. Kush ka për të sjef nëjë si dhe ure të sëtë, i këto jem vetë. Kush ka për të sjef nëjë si dhe ure të sëtë, këtu. Shpun ka me nëjë. Unë deru të shikus të dini mi, vem rizik jetë në teme, e në nërin tem vetëm për të fëtumit që i kam fëtumë unë, sonë dhe këtu. Deru të shikus, pare jush, në mra pa meje, deru të shikus, që kam fëtumë sëtë këtu deru të shikus, për t'i dhonë përgjigje gjithë tyre gjonëve, stoj pare jush tu, papa jonin. Deru ti shikus, si ti ju lutem, pishindrim. Ju e dini, deru ti shikus, ju e dini si papajoni ka morë vërë në pjesë morë, e skalon qumë kom pa pivillu. Papa jënë, më ishte kërë. E si durë. Masë i në misjerë, masë i në. Ule tu, e si durë, e si durë. Ule për të thëmë. Masë i në. Qure drejtëm se në theve mikrofonin e në për të shure ta. Ka në qovere, ka mamurere, ka mamur. Ullë ato e më të thonë, ullu. Ullë ato. Deru të shikus, i lutëm në fani shumë deru të shikus. Evloqiso të qinonia. Ja elpida eftiqia që tiqi. Ata tujtë ku t'i keshëri ta, hërë, zërishë. Kinonia... Sinanin të atëri, zërishë, më shkojnë. Madhe, më shpërdo dhe fetisëri ta, hërë. Kinonia nuk e se lafi pisa. E se lafi që gjua greku thote populli soqeria, populli, populli. O, populli, so populli, o, ishi duke të thonë. O, populli, so populli, këtu kina atë me mërë vesh populli e. E në panet kam thirë që t'i kthesh përgjigjë gjithë pëtje dhe me shumë sinqeritet. Panet kam thirë tu. Ju lutëm shumë, dhe përgjigjë shtu. Ju lutëm shumë si t'si. Ju lutëm shumë përgjigjë pëtjes, pa, si të do të bëju. A o e vëtet. Si ti ke shku me ata diqunet ke uteli? Hoqi! E? Hoqi! Ata edhim, se ka dhonë ti vlizori! Po thash një erë më së fëll me dhafet pista për përgjigju. O, po, aja! Hoqi, i gjua greku,
Thotë jo. Ja. Jo lafin dira. Pa, i dy. Ne, tho, po. Mas në natërët është i lutëm shumë, mës dhirë për te me mu, o, ne, o, si të shtinjonim për të dyve, së dhirë pranoj të dyja, o. A, ku putova, ne, i oqi. Që të thoni, ri? Ne, i oqi, ne. Për zotin, na dy s'ki na boj zjo je, mës e të retëri, gjam të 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 retëri, o të retëri. Lutëm shumë, më sapë dhafe koti, këtu jem të të thonë e nje, më sapë dhafe koti, të rishi dutë, heshi dutë për e nje, ju lutëm shumë. Gjipto apë s'gjipto ti që jem të thonë? Hoqi, nuk kuptoj, une, nuk flasë mire gjua shkipja, ere përdori lafi greku taketuk. Ha, gjipto, rizje në bini taketuk e këto. A, dë një gotu i të bimi që e da? Pipa. Ha? Pipa. Pa bukë, të tabini co bukë me qeta. Pipa ka le. Asi gjos kini për ti plu rizja. Asi gjos kini për ti plu drejqi. Gjë mu këtu se i në mision drejt për shdeti, mës më diviz mua, shto jem të thot. Dele ato mes karrekes, del mes karrekes, se njëri këtu. Mirë, deleni. Lutëm shumë për gjigju dha fi dytë. Për gjigju, pëtis dytë që du të bëjt. A ka rëp tjerë si puna jote, si maskon, si prifta, e ne nuk kanë asë lidhje me kishën, vërç me boqi si gjonesh? Ne. Ju, dhe rutit shiku se vrini që të pranu vetë që ky, o vërtet që ka qenë me ata të dy. Ne thët vetë ky, e ne merë vështë apo nuk merë vështë, kur jem të folun, du të mvështë me. Gjove ti, që jem të thënë? Ne. Ne. Oj. Gjiptove. Oj, unë nuk kuptojë. Rizia me dhe qik, komre, stop komre, të rizia, stop komre, lu. Gjë mu, kur të fësh me mu e ti, për qem të shpegu, kur të fësh me mu, du të mvesh mëse mu. More vesh. O, në gjë muri, ku të mvesh keseni, jo keseni, aje të gjuhë qem të thonë. Mvresh keseni, uati, vrem se! Rizia në fani ishtë një kisë këptimi vojtë që shpjegu më shtë, dhe rutin shikus, shumë farim në jetë, ju lutim shumë dhe rutin shikus. Ju lutim shumë, që dhe thunë? Desa ke themi ke, unë bera faj. Te bëne faj, që dhe t'ju bëjnë juve? Ruaj koka, eki... Do t'ju eqi, aaa, dhe me thonë, ju thuni që do t'eqin mjekrën, të e pëse ke bojë që se gjo. Do t'qefin që rast e do t'eqin e në mjekrën. O, që ju do iki vetë ke barberi. Dhe shkësht të rrush vetë ke birberi ti. Ne. Taksirat i mëth për birberi që ka pëtë morë, të e te. E që do t'pe më të mëti, e më të thonë është to. Njefti berberi. Ne, u, i lidur që i në mision drejt për drejt, t'lutëm shumë, mëth më shto mu. Të keri, në njëri më dhëtë, rishë, së të tamë. Shë kere, rishë, të kere, a të shë jere, ori. Oqi, e kapi kola. E vrini kështë për në vetë, e ka kap kola dhe rutin shikur. Ta, e ka kap kola. Ju lutëm shu, kola vlajimi të retër e ta, hodë, rishë, i fterinë. Pa ti shdo me familjen temeri. O, që i palikari. Pa pali o i katri, ri. Pa pali, pali o vajem i katri, pa ti më kështë në familjen mu e këtë i gjineru fisin e përke. Pa delere të qaj dishe, delere për jashtare drejsh, delere rizia ma hesh një drejsin për jashtë. Dej, mës mbini që si sumë shkatru më shmisjen të mu. Sumë. Sa sumë, ne e sumë në tu. Për jashtë e më të thonë. Rizia dhe, për jashtë. Tësh, shkani. Rizia, i lutëm shumë, Rizia. Rizia, dhe për jashtë ta. Masri. Mas vetë dorë ke patë li shkretëri, masëri. Qiri, ta marë një vetë. Qa të një bojë gjinit tire ta hotë dreshi, e tëre për jashtare, rizia eshi.